Ndryshimi i projektit të investimeve ka sjellë zgjatjen e kohës së punimeve në një segment të aksit rrugor të Rov-Orman Pojan. Një gjë të tillë e bën me dije kryetari i Bashkisë Maliq Gëzim Topçiu. Sipas tij, me ndryshimin e bërë në projekt, tashmë ky segment që kalon në qendër të fshatit të Rov parashikon edhe ndërtimin e trotuarëve, por edhe sistemin e ndriçimit. Pavarësisht ndryshimit të projektit, fondi miratuar për të kryer këto punime është gati tashmë dhe i përballon me sukses edhe ndryshimet në projekt, ka bërë me dije vetë kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu. Jemi në vazhdim të projektit nga Kuçi deri në Orman. Kemi mbyllur pjesën kryesore Kuç të Rov dhe Orman të Rov. Kemi hyrë dhe në pjesën në gjysmën e fshatit me trotuare, me asfalt. Kjo pjesë është një rikualifikim pasi projektit cilën ne kishim bërë në momentin e parë, mungonin disa elementë të këtij projekti. Me vizitën që këtu ka bërë zëvendës kryeministri dhe disa vërejtjeve që bëri, grupi punës bëri një ripunim të projektit dhe po bëjmë disa azhornime të nevojshme që edhe kjo pjesë e rrugës fshatit të ketë trotuare, të ketë ndriçim, të ketë gjithë pjesën e duhur të një rrugë urbane, pasi jemi në qendër të fshatit, afër shkollës ku fëmijët lëvizin. Ndaj dhe nuk është se është vonuar, fondet janë disponueshme të gjitha. Dhe jemi brenda afateve të përcaktuara, pavarësisht një ngadalësimi pasi ne punojmë në shumë objekte njëherësh. Para se ne të fillonim, kemi patur ankesa të vazhdueshme të banorëve të kësaj zone, me të drejtë, pasi për të ardhur nga rruga nacionale që kalon për Mbilisht dhe për të shkuar në Rrëmbec, kjo donte 1 orë, 1 orë e gjysmë, tani për 10 minuta e përshkon gjithë segmentin rrugor prej 8 kilometra, i cili besoj është brenda standardeve dhe kemi marrë vlerësimet maksimale të banorëve të gjithë zonës. Investimi në këtë aks rrugor që lidhte Rovën me Orman Pojanin ishte një investim i domosdoshëm, pasi në më pak se 15 kilometra rrugë si pasojë e amortizimit përshkruhej për më shumë se 1 orë, ndërsa tani është shkurtuar mjaft koha që lidh fshatrat e kësaj zone me njëra tjetrën, duke sjellë lehtësi në lëvizje, por edhe lehtësi për fermerët që do të nxjerrin në treg më lehtë prodhimet e tyre bujqësore.